I ftuar në studio është Lamberti Organxhi, i cili është kompozitor, muzikant, që nuk ka ndenjur kot gjatë periudës pandemisë. Mirëmëngjes, Kire. Si je? Mirë. Përpara disa javësh më dërgove një tango që e kishit punuar bashkë dhe është gjë interesante, domethënë sepse zakonisht në këtë periudhë njerëzit nuk janë të harreshëm, domethënë sa muzika jote është krejt ndryshe. Që më kodën bëra diçka që të kishe lidhë me situatën që po kalojmë, domethënë me pandeminë dhe domethënë si më thonë kjo periudhë domethënë edhe jo vetëm për muzikantët, domethënë izoloi shumë edhe datat e koncerteve ose live që kishim që paktën një pjesë ikën dhe një pjesë u postuan dhe në këtë lloj trusnie mendova shumë edhe me Ergi Papa dhe Dimitri Virinistin që është në pjesë e bandit dhe Ervin Telon kitaristin që i kam në formacion dy shokët e mi. Mendova që të bënë më që të bëja një tip instrumentale që më thonë që të bënte edhe tek pandemia, domethënë që fillonte pjesa e maskave që jo që maskat me gjithë që të liroheshim thonjza dhe të fillonim të luar muzikë. Këtë lloj mesazhi desha të përcillja në. E pra po, mesazhi jo tani ka vënë hall autoritetet sepse ato thon vini maskat, ti thua hiqni maskat. Ne në thënë se duhet të hiqim sa më shpejt sepse po. Ja, më parë ti ke edhe hallin e punëve tua, domethënë se nuk ke më data koncertesh siç kishe përpara, domethënë. Po, inshallah se shpresojmë ti rifillojmë prapë, kështu që. Nëse ti me pianon tënd mund të shkosh në çdo lloj këndi për të luajtur, por gjithsesi, domethënë, periudhë goxha stresante. Faktikisht kishim edhe disa koncerte edhe në shesh me këngëtarë që bashkëpunoi dhe u, domethënë edhe kjo 2-3 muaj, domethënë 2 muaj ca që kishim pak ishte izolimi, domethënë na vuan çik, na u larguan disa gjona, po shpresojmë të rikuperojmë, domethënë edhe pjesën e aktiviteteve dhe siç jep të vazhdojmë. Lambert, pse pikërisht tango? Kam koncertuar tango sepse domethënë në frymën e diçka që ka allegro, që është pak se më allegro, sepse më përpara kam kompozuar edhe si diellin dhe disa tango të tjera, art tangon. Dhe e kam bërë si një zinxhir instrumentalesh për arsye sepse dua që ti, domethënë që ti finalizojmë ndoshta nga fundi verës, fillim shtatorit në një koncert tek amfiteatri me gjithë bandin, formacionin që kam, orkestrën live dhe dua që ta finalizojmë në një koncert. Edhe stili, domethënë edhe muzika, zhanri është pak sa më i veçantë, domethënë në këtë lloj sensi. Shumë sensuale tango. Normal. Dhe ti nuk e ke fshehur sensualitetin e gjithë kësaj. Më ndërkohë që ne, ti besoj të ne hapësh lejen ta transmetojmë. Pa tjetër. Pa tjetër. Se tani duhet fillojmë, kërkojmë dhe leje. Unë për të kam ardhur. Po, dhe normalisht kjo lloj muzike, në fakt, ka qenë gjithmonë e pranishme në Shqipëri, pavarësisht se rrënjët i ka amerikano-latine. Po. Dhe më dhe në Shkodër, në Korç. Po, është melodiose, është shumë e kapshën nga vesh, dhe më dhe në moment që të digjohet motivi, është... Me gjithë se sot tango tashmë është ndërkomtare. Po, pa tjene. Për shumë, tangoja është e famshme, por tangoja valsi e tjera tjera. Nuk përshkojmë tek emrat i Shostakovich, për shumë, tek valsi nëmër 2, që gjithë në ndoshta nuk e din kush është kompozitori, se mbajnë kujtojnë se e ka bërë Al Pacino, po. Ka thorë në vetë, po. Atëherë, letë shojmë tangon tonë. Tangon tonë, gjiruar pikërisht në tira. Restart, sepse duhet të rifilojmë. Lambert, në gjitha jërë në regullë prova jote si kërcimtar është pak më e mirë se sa prova ime. Jo, shiko, këtë jërë me ndoma të bëja diçka më ndryshë, pak të vetëm tek muzika. Jo, që ta dishi nuk e i vetëm në të vojnëmit. Ka dhe më kejse ty, në ke përbama. Mirë pra, me këtë rifilim artistik, urojmë që të hapen kufijit, uroj që të jetojmë ndryshe, uroj që të kemi data koncertesh, njerëzit të takohen pa frikë me njëri tjetrin, por njësësi, tani për tani kemi për detyrë të kemi që kujdes. Pa, po, normalisht. Ti distancat sociale e imbaje, përveç momentit kërcimit, por ka kohë që është realizuar klipi, dhe që e keni kaluar 14 ditën e karantinës. Izolimit, po. Dhe të njeni në regu. Faleminderit, Lambert, që e tregove këtë historinë në studio.
Për para se të mbyll programin për sot, ju kujtoj edhe njerë që të votojmë Alfred Muaremin në këtë adresë të fshatrave sosë. Nuk e kemi edhe aq mirë punën me këtë votim, prandaj duhet ta marrim çik më tepër seriozisht, se Alfredin e kemi të dytin me 29% të votave. Dhe në vend të parë është një zotëri nga Etiopia me 43%. Tani, unë e kuptoj që ndoshta nuk e përmbysim dot, po të marrim pjesë. Domethënë, prandaj ju ftoj që të votoni për Alfred Muaremin, ta pse jo, ta nxjerrim vetë parën. Domethënë, ishte Alamed Djali dhe kështu që e meriton. Faleminderit ty Lambert. Ne do të takohemi sërish ditën e hënë me gjas. Me gjas, me një program ndryshe të ABC-s së mëngjesit. Gjithsesi, të hënën nuk do të jem vetëm këtu, do të kem edhe disa kolegë të tjerë, të cilët do t'i prezantoj në një format të ri të ABC-s së mëngjesit, që do jetë goxha më i gjatë sesa ky i sotmi. Do jetë me mua dhe si Bora Bitri, do jetë Alban Musa, por jo vetëm, do t'jetë Romina Brau, pra e kemi zgjeruar pak redaksin që drejtohet nga Ardita Bala. Prandaj, unë ju lët takim të hënën, kuptohet që fundjava i bie që për ne t'jetë punë, për ju urojt t'jetë sa më e mbarë. Tungë.